U kthyem kështu me pjesën e dytë të programit të mëngjesit për sot. Është koha për diskutimin në studio, pra për mysafirin për sot. Kam kënaqësinë dhe nderin që sot bashkë me mua në studion e programit të mëngjesit është Femi Zeqiri, drejtori i shkollës së mesme Isa Bulutini në Podujev. Përshëndetje zotë Zeqiri dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetë. A mund të na flisni pak më shumë për shkollën tuaj? Po shkolla mesme ekonomike Isa Bulutini është njëra nga tri shkollat e mesme që operojnë në komunën e Podujevës, është shkolla më e re, mirë po do të kemi parasysh që kjo shkollë ka vepruar edhe para vitit 93 në paralele të shkollave paraprake. Por nga viti 93 operon si shkollë e pavarur ekonomike. So kanë arritë të nxjerr kuadrot profesioneve të ndryshme pasi që e dim se është shkollë profesionale? Po, brenda komunës Podujevës kemi dy shkolla profesionale dhe kemi gjimnazin. Njëra nga këto shkolla profesionale është shkolla ekonomike, e cila brenda vetes ka disa drejtime dhe 10 profile. Ndoshta vlen theksohet për shiqësuesit e televizionit që në shkollën ekonomike kemi drejtimin e ekonomisë, që brenda saj operojnë kontabiliteti, banka dhe sigurimet, pastaj administrim biznesi e kështu me radhë, kemi shpedicion logjistik, tregtim shumicë pakisë etj etj. Pastaj kemi drejtimin e juridikut ose juridik, që brenda saj ka profilin asistent juridik. Ndërkohë, duke pas parasysh nevojat e tregut, kemi menduar dhe kemi fillu me bujqësin dhe teknologjin ushqimore me nga një paralele, dhe me agrobiznes dhe teknologji ushqimore, ose përpunuosi ushqimit, dhe vitet e fundit, brenda shkollës ekonomike, kemi edhe mjekësin, një fushë e cila realisht ka nevoj tregu, dhe brenda profileve të shëndetësis, dhe më thanë, kemi profilet infirmerie përgjithshme, kemi mamin, kemi pastaj, si vjet kemi startuar edhe me farmacinë, kështu me radhë. Atëherë gjithë këto profile të cilat sapo na përmende, sigurisht edhe interesimi i studentëve, i nxënësve në këtë rast është shumë i madh. A mund ta tregoni se sa kapacitet ka shkolla juaj për sa nxënës, domethënë janë aktiv tani më të regjistruar në shkollën tuaj? Po duke pas parasysh interesimin e nxënësve për këto profile, realisht në gjithëherë fillimin e vitit shkollor kemi vështirësi ti absorbojmë të gjitha kërkesat të cilat ata i kanë, por realisht gjithëherë mundohemi të gjejmë forma dhe modalitetet që sa më shumë nxënës të inkorporojmë në procesin mësimor, duke pas parasysh se edhe shkollimi është një drejtë qytetarëve të cilët duhet ta gëzojnë si lidhet drejtë qytetare. Realisht kërkesat në vazhdimsi janë të mëdha, ndërsa mundësitë dhe kapacitetet tona nuk përputhen me realitetin ose me kërkesat të tyre, por gjithherë mundohemi në bashkëpunim me drejtorinë komunale të arsimit të gjejmë modalitetet, format, hapësirat në mënyrë që të absorbojmë sa më shumë që mundemi që kërkesat dhe nevojat e tyre të plotësohen sipas kërkesave të tyre që i kanë. Si po ecën procesi, mësimet, të cilës apo ka filluar tani? Po, procesi mësimor nuk është pas sfida. Realisht, sistemi arsimor në Kosovë në përgjithësi ka vështërsitë të segmenteve të caktuara, nuk përjashtohet mundësia as e procesi mësimor në komunën e Podujevës, as në shkollën ku ne punojmë. Realisht, ballafaqohemi në vazhdimësi me sfida të natyrave të ndryshme, por megjithatë mundohemi edhe i tejkalojmë gjithherë me sukses duke pas parasysh angazhimet tona të vazhdueshme të safit menaxhues, të personelit mësimor, madje të nxënësve dhe prindëve të tyre, realisht arrim ti përmbyllim me sukses në vazhdimsi, edhe pse po them edhe një herë, shpeshherë kemi vështirësi dhe sfida të cilat i tejkalojmë me sukses. E dim se për një kohë të gjatë, përpara se të fillojë procesi i mësimit tani më që vetë se ka filluar, për një kohë të gjatë është diskutuar se a do duhet të filloj apo nuk do duhet të fillonte ky proces. A jemi të gatshëm ende të filloj apo jo? Cili ka qenë mendimi juaj? Keni qenë pro apo kundër hapjes së shkollave në këtë kohë pandemie? Unë realisht kur është faqë problemet me koronavirus, kur janë shfaqur problemet e para, realisht neve na kanë gjetë pak sa psikikisht pa përgatitur, të pas parasysh, pavarësisht moshës që kemi, nuk kemi pas mundësi ose nuk kemi pas rast të sfidohemi prej një natyre të tillë, edhe shëndeti kur kemi të bëjmë ose kur është në pyetje. Dhe pjesa e përmbylljes së vitit paraprak ka qenë një sfidë e cila ka qenë realisht e kalueshme, por megjithatë sfiduese të pas parasysh rrezikshmëri dhe probleme që mund të krijohen si pasojë e pandemisë. Por megjithatë kemi arrit, jemi me një mobilizim të plot, me një angazhim jashtëzakonisht të madh, kemi arrit ta përmbyllim me sukses vitin shkollor dhe kemi menduar të përgatitemi për fillimin e vitit të ri. Mashti pastaj ka dalë me një udhëzues, një rekomandim, një udhëzues brenda së cilës janë përcaktuar të drejtat, obligimet dhe përgjegjësitë e secilit
pjesëtar të shkollave, qoftë fillore dhe qoftë mesme, dhe në bazë të atij rekomandimi ne pastaj dashte humbtojmë format dhe modalitetet ku ne jemi dakord ose përshtatemi ose nuk përshtatemi me modalitetet. Dhe ndoshta vlen theksohet për sigurisht qytetarët janë të informuar se brenda këtij udhëzuesi janë tre skenar, skenari A, B dhe C që përcakton nivelin e rrezikshmërisë që mund të jetë i lartë, i mesëm ose i ulët. Dhe duke pas parasysh këta skenar, atëherë secila shkollë ka pasur obligim në bashkëpunim me drejtoritë komunale të arsimit të trajtoj ose të studioj kapacitetet e saj të brendshme dhe të përshtatet me udhëzuesin. Dhe unë për i referohem shkollës time, po njëkohësisht kemi vepru me tri shkollat e mesme në Podujev, kemi pas kontakte të vazhdueshme me drejtorinë komunale të arsimit dhe kemi trajtu në specifikat të caktuara modalitetet, format dhe mundësit e fillimit vitit shkollor. Kemi analizu me kujdes këtë skenar dhe kemi arën përfundim që skenari B për këtë periud në cilën ne pëndodhemi ka qenë skenari maj arsyshëm ose maj pranushëm për pas parasysh në numrin e ma të nëzënsve që operojnë brenda shkollave. Kemi klasa që ka mesatarisht 30 nëzënsë, a mështë 28, 9, 30, dhe të pas parasysh dhe rrezikshmërinë që mund të krijohet nga kjo smundje, atëherë kemi arë në përfundim që ndarja në grupe është zgjidhja ideale në këto rrethana të cilat ndodhemi, por gjithherë me mundësi të ndryshimit të skenarve. Në proporcion me ndryshimin, qoftë pozitiv, qoftë negativ të skenarve, atëherë mund të ndronë edhe forma e punës në shkolla. Dhe kemi arë në përfundim që skenari B është skenari i cili ka rrezikshmëri mesatare dhe kemi shku në proporcion të ndahet klasat në mes dhe gjysme e klasës të jetë në mësim të drejt për drejt dhe gjysme e klasës të jetë në mësim online nga shtëpia. Dhe kjo form, e cila akoma po vazhdanë dhe sot e kësa e dite, po zbatohet bukur mirë me sukses, nuk them që është perfekte, sepse ka vështërsi, ka elementet të cilat po ne vështërsojmë punën, por me gjithate jam i knaqen sepse po hes puna ata që kanë interesin qoftë në zanësit, qoftë prindrit e tyre, realisht e kanë mundësin, e kanë formën ku munden me pas qasje dhe punë ma efektive. So ka qenë efektive mësimi në distancë? Po, nuk mund të them që ka qenë perfekt, ka qenë shumë i knashëm, por me gjithatë nuk them që edhe që ka qenë i dështuar, sepse të pas parasysh rrezikshmërinë, të pas parasysh edhe interesimin e qytetarve, nështë edhe mentaliteti edhe ndryshimin e mentalitetin e tyre, e kom pa që realisht në kuptu gjonas shumë seriosisht. Nëse referohem shkollësime, ne pa të ndërtu një platformë pune, në branda se cilës, se cili mësimdhans, se cili prind, se cili qytetar, madje ka pas qasje, branda saj platforme, dhe mësimdhans kanë qenë të obliguar në kur gjë tjetër, nëse nuk munden, kam pas mundësi të nëzirin literaturën e tyre, të nëzirin temat të cila diskutuar me plan programe dhe të vendosën në atë platformë. Pastaj, nëzënës kam pas qasje të vazhdushme në platformën e njajtë dhe kanë mund të gjenë temat të cilat kanë qenë të rënditura me plan programe. Madje shpesherë kemi zhvillu edhe, kemi ba dhe video branda shkollës, me një numër shumë të vogël të pas parasysh numër rrezikshmërinë, kemi zhvillu edhe kemi gjiru edhe video të ndryshme të fushave të sikur që është matematika, gjuha angleze, kontabiliteti i kështu me radhë, që janë lanë të cilat kanë bëjmë atë për nështë numerike se sa që janë teorike, dhe ato video pastaj kemi nëzirë në platformë ku kam pas fëmit, kam pas nëzënësit dhe përnit të tyre kam pas qasje në to dhe në kur gjë tjetër në qofse nuk kam pasur mundësi të gjenë vetën brenda kësaj periude pandemike, atëherë kam pas platformën e shkollës ku kanë mujtë me hyllën në secilën lanë, secilën fushë, secilën drejtim kanë mujtë me i taku temat e tyre të cilat kanë qenë të nënditëron në plan program dhe sfida fundit ka qenë vlerësimi pastaj që është dashtë të bazohet prapë se prapë në autoritetet dhe kompetencat e Ministrisë e Arsimit dhe të bëhet në proporcion me udhëzues të cilat ose rekomandimet të cilat kanë dalur nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Atëherë, ne e dim se një pjesë e shoqërisë tonë jeton në kushte më të vështira ekonomike. Sigurisht se kjo gjë ka prekur edhe nxënësit të cilët nuk kanë pasur mundësi të ndjekin mësimin në distancë apo mësimin online në mungesë pajisjeve elektronike. A keni mundur ju si shkollë të lokalizoni disa prej këtyre nxënësve dhe si keni vepruar në këto raste? Mundësit tona brenda shkollës nuk janë të mjaftueshme të përgjigjemi kësaj ku ju po insistoni, por megjithatë përpjekjet nuk kanë munguar asnjëherë. Jo vetëm nxënësit janë viktimë ose prej këtyre e kësaj gjendje ekonomike ose socioekonomike, por dhe kemi edhe mësimdhënës të cilët realisht ndodhen në situatë ndoshta jo të favorshme ekonomike. Por sidoqoftë jetë, ne mundohemi me bashkëpunim me gjithë alternativa dhe forma të kombinuara me qëllim të ndihmojmë njëri tjetrin, të ndihmojmë edhe fëmijëve.
ka qenë një donacion përmes kuvendit komunal ose drejtorisë komunale të arsimit nga kompania Elkos, ku na janë ndarë disa kompjuter, disa laptop, të cilët po mundohemi me i përdorë dhe me i shfrytëzuar varësisht nga nevojat dhe kërkesat e nxënësve. Aty ku arrim me identifiku situatat ku realisht nxënësit nuk kanë çështje dhe mundësi materiale me bë formën, me gjithë formën e komunikimit, atëherë i kemi në dispozicion dhe në shfrytëzim. Ju pyetëm për arsye se janë bërë disa donacione për shkollat ndryshme, sigurisht nga Ministria e Arsimit, sepse kjo është një zinxhir, kjo punë është zinxhir, domethënë Ministria e Arsimit, pastaj Drejtoria e Arsimit e deri tek shkollat, cilat veçlikolizojnë. A kemi pas ndonjë rast kur prej këtyre donacioneve kanë arritur në shkollat e Podujevës? Kjo që paraprakisht e potencova, kompania Elkos ka dhuruar në Drejtorisë Komunale të Arsimit 10 ose nuk e di numrin e saktë sa ka qenë, por realisht për shkollën tonë janë ndarë 8 laptop, të cilat i kemi në dispozicion dhe në përdorim me nxënë nga njerëz dhe me mësimdhënës, me qëllim që të paktën të zbusim sa të pak kërkesat dhe nevojat e qytetarëve tonë, për pas parasysh gjendjen ekonomike dhe sociale, të cilat nuk shëndrojnë mirë në qytetarët e komunës tonë. Atër cilat janë disa nga mosat parandaluese të cilat për COVID-19 të cilat kanë marrë shkolla juaj? Po ne kemi ba në bazë të uzuesit nga mashti të cilin fillova në fillim të emisionit ta përmend, kemi nxjerrë planin e veprimit të cilin e kam para vetes këto, i cili specifikon në detale të gjitha të drejtat, obligimet të cilat i kanë edhe nxënësit, edhe prindërit e tyre, edhe mësimdhënësit, edhe stafi menaxhues i shkollës. Do të thotë në këtë plan veprimi janë të specifikuara në detale të gjitha obligimet që dalin nga uzuesi apo nga rekomandimet e mashtit për periudhën sot do zgjas COVID, periudha COVID-19. Në këtë plan veprimi pastaj element i rëndësishëm është që gjithherë baza e këtij dokumenti duhet të hulumtohet ose të analizohet mbi bazën e parimeve kryesore, mbi bazën e parimeve kryesore të kurrikulës së arsimit apo kurrikulës së arsimit dhe aftësimit profesional dhe arsimit në përgjithësi, dhe ku kemi, nëse nuk bëhet tepër, nëse i përmendim që parim bazës së kryesorës është mirëqenia e fëmijëve, mirëqenia ku të gjithë fëmijët e kanë të drejtën e shkollimit të mbrojtur me konventat të ndryshme ndërkombëtare, pastaj çështja e arsimit cilësor që është obligim moral dhe njerëzor dhe ligjor që kemi në arsim sa më cilësor, pastaj kemi zhvillimin e kompetencave, kur flasim për shkolla profesionale, zhvillimi i kompetencave është si bazë kryesore për arritjen e qëllimeve të caktuara, dhe parimi i fundit është autonomia dhe fleksibiliteti që duhet të jetë brenda shkollave, që shkollat të kenë autonomi të mjaftueshme me qëllim të operimit të zbatimit të këtyre parimeve. Dhe në bazë të këtyre, duke munduar të ruajmë këto parime kryesore, kemi nxjerrur planin e veprimit dhe si produkt i këtij plani të veprimit për skenarëve A, B dhe C ende paraprakë dhe themelimi task force në nivel shkolle, që një mënyrë qeverisja paraprake bartet në një mënyrë në task force, dhe task force-a merr për obligim të menaxhojë shkollën në bazë të specifikave të cilat krijohen në vazhdimsi ose në varësisht nga specifikat dhe situata që mund të krijohet. Dhe në kuadër të task force-s janë të përfshirë edhe drejtoria e shkollës, janë të përfshirë edhe këshilli i prindërve, edhe këshilli drejtues i shkollës, pastaj këshilli i nxënësve, dhe në këtë mënyrë kemi, pastaj ka qenë obligative që task force-a ta themelojë një plan pune, të cilin këtu e kam me vete, dhe të specifikoj detyrat dhe obligimet të cilat dalin në periudhën kohore ku u referohet gjysmëvjetorit të parë të këtij viti shkollor. Ky plan i punës i task force-s së shkollës është i ndërtuar mbi 4-5 obligime të cilat dalin kryesore, që janë takimet e rregullta të task force-s nivel shkolle me task force-n e nivelit komunal dhe harmonizimi i aktiviteteve në proporcion me specifikat që mund të krijohen brenda territorit të komunës Podujevës, pastaj monitorimi dhe zbatimi i tyre që mund bëhet në afate kohore, kush e bën ato, cilat janë resurset dhe treguesit i këtyre rezultateve, pastaj monitorimi i zbatimit të skenarëve, përcaktimi i masave të vazhdueshme shtesë, nëse ka nevojë të ngritën masat, të zvogëlohen masat e kështu me radhë, pastaj raporti i vazhdueshëm i mungesave që do të jetë në koordinim me prindin, të dimë cilët fëmijë po na mungojnë në mësim, cilat është arsyeja pse ata po mungojnë, a kemi të bëjmë me infeksione të reja apo ku është problemi pse ata na mungojnë brenda shkollës, dhe ndryshimi i skenarëve sipas nevojave. Nëse kemi të bëjmë me ulje të numrit të infektuarve në nivel vendi, atëherë edhe skenarët mund të ndryshohen, mund të përmirësohen në favor të mësimit të drejtë për drejtë, ose e kundërta, dhar zotit mos ndodhë që realisht kemi infeksione të reja, sepse në bazë të informacionit që kemi në nivel vendi, shofim që kemi përshkallëzim të rritë të situatës, dhe kemi në numër të rritur të fëmijëve ose të qytetarëve të infektuar.
Kur jemi tek rastet me COVID-19, a kemi pasur në shkollën tuaj staf akademik të prekur ose nxënës? I kemi pas, me sa jemi informumën, në total, kemi pas 2-3 mësimdhënës të cilët kanë qenë të infektuar në periudat e pushimeve, kur, në periudat kur fëmijët kanë qenë në pushim veror, ka pas 2 ose 3 mësimdhënës të cilët janë, kanë qenë të prekur me COVID dhe familjet e tyre. Ata pastaj ju kanë përmbajt rekomandimeve të Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, kanë qenë të izoluar dhe pastaj ata kanë kaluar këto sfida dhe sot janë në gjendje të shëndosh. Do thotë kanë bërë testin e dytë, kanë rezultuar negativ dhe kështu nuk kemi asnjë problem. Kur kemi filluar vitin, ndoshta vlen theksohet, kur kemi filluar këtë vit shkollor, kam pas informacione që një vajzë prindi i saj ka qenë infektuar me COVID dhe i kemi rekomanduar që ai mos paraqitet fare në shkollë, të pas parasysh të rrezikshmërinë që mund krijohet për grup moshat tjera dhe ka qenë gjithçka e harmonizuar mirë. Ndërkohë kjo vajzë e njëjta ka rezultuar pozitiv edhe vet dhe qëndron akoma e izoluar. Me sa jam informuar, aja ka bërë tash testin tjetër dhe ka rezultuar negativ, por edhe këtë javë ja kemi lënë mundësinë për shkak të sigurimeve. Kemi lënë që të pushojë edhe këtë javë dhe mësimin ta fillojnë nga java që vjen. Atëherë nëse sërish rritet numri i të prekurve, themi stafit akademik në shkollën tuaj, a do të ketë mundësi që të ketë zëvendësim të atyre mësimdhënësve ato apo do të pezullohet mësimi për ato lëndë? Keni shtruar një pyetje shumë interesante dhe shumë e vend në udhëzuesin e paraparë nga mash janë të paraparë madje edhe në planin e punës së Institutit Kombëtar Shëndetit Publik janë të paraparë mësimdhënë shtesë për specifika dhe situata të caktuara. Ne vetëm kemi filluar me këtë zbatimin e këtij vendimi dhe kemi dy mësimdhënës të cilët i kemi liruar për shkak të moshës së tyre, jo pse janë të prekur nga smundja, por nga realisht kemi dashur të kemi një preventiv që ata mos të rrezikojnë ose shëndetin e tyre mos ta rrezikojmë dhe jemi në rrugë të mirë që edhe mësimdhënësin e tretë ta lirojmë nga norma mësimore dhe pastaj ato po plotësohen me mësimdhënës të cilët janë me norma jo të plota ose me njerëz të cilët janë pa punë. Realisht do të thotë dy mësimdhënës i kemi të liruar për momentin dhe i treti pritet lirohet shpejti. Atëherë të flasim pak edhe për provimin e maturës, që cilë është mbajtur pak kohë më parë. Si ka shkuar ky proces dhe sa ka qenë sfidues të mbahet në një kohë të jashtëzakonshme? Testi i maturës ka qenë pak sa ndryshe të pas parasysh testet paraprake ose të viteve të kaluara, të pas parasysh specifikat që cilat na dolën përpara nga koronavirusi ose nga COVID-19. Ka qenë pak sa ma i vështirë në zbatim, në implementim, por me gjitha të gjithë që ka shkuar si pas normalitetit, ne kemi bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme, ndarjen e grupeve, asnjë klasë nuk ka guxuar të jetë mbi 12 nxënës, dhe përton numri maksimal i nxënësve të cilët kanë marrë pjesë në testin e maturës ka qenë 12. Po dhe tash në kohën kur po diskutojmë, gjendja mësimore në shkolla është 12 nxënës branda grupit në mësim të drejtë për drejtë, kështu që ka qenë ndoshta përgatitja jo mjaftueshme e nxënësve të pas parasysh ndarjen nga mësimi drejt për drejt, ka qenë pastaj një sfidë që ose një situatë e re ku u dashni të adaptohemi me mësimdhënie dhe mësimdhënie ndryshe, por megjithatë kemi qenë brenda mesatarëve të kalueshmërisë, kështu që në vazhdimsi shkollat e Pudujevës kanë qenë gjithherë mbi mesatarën e kalueshmërisë në nivel vendi. Prandaj jemi kënaqur që në rand fars kemi pas asnjë problem shëndetësor dhe kemi arritur ta përmbyllim këtë proces me sukses. Tash para pak ditëve ishte edhe me datën tetë ishte pjesa e dytë e testit maturës ose afati i dytë i themi ne. Tu pas parasysh ata që nuk kanë mundë me kalu provimin në afatin e parë, e ka pasur mundësinë mbrana muajit të jetë afati i dytë dhe kështu që shpresoj që rezultati i tyre të jetë i kënaqshëm. Do të rezultatet nga komuna jon kanë qenë të mira, pasi që ka qenë edhe testi ka qenë më i shkurtër se zakonisht, ka qenë me 100 pikë. Me një mundësi, po. Ndërsa rezultatet kanë qenë të kënaqshme. Të kënaqshme. Unë konsideroj që gjithëherë kemi qenë jo vetëm këtë vit që jemi me pandemi, por edhe viteve të tjera, gjithëherë shkollat e Pudujevës në përgjithësi kanë qenë mbi mesatarën e kalueshmërisë në nivel vendi. Prandaj në vazhdimsi mendoj ose konsideroj që kemi arritur qëllimin aty ku kemi pretenduar. Atëherë krejt në fund do doja të flisnim pak edhe për sigurinë në shkolla. E dim shumë mirë se ka pas shumë raste të përleshjeve edhe në shkollën Isa Buletini, por edhe në shkolla tjera të mesme tona, cilat janë disa prej hapave që janë ndërmarrë nga ju për t'i parandaluar këto. Është e vërtetë që duke pas parasysh grup moshat ose moshat e fëmijëve që i konsiderojnë akoma adoleshent, edhe kemi shpeshherë kemi pas specifika të natyrave të tilla, të cilat ju po i përmendni, por megjithatë, nëse kemi parasysh
gjendjen fizike të shkollës dhe konfiguracionin e terrenit ku ndodhet shkolla e mesme ekonomike, atëherë bie që frekuentimi i kësaj shkolle është më i madh nga qytetarët, qoftë edhe kur nuk i duan shkollës, frekuentimi është më i madh se sa në shkollat e tjera. Do pas parasysh gjendjen e saj ose konfiguracionin e terrenit që ndodhet pikërisht në qytet. Dhe frekuentimi është i shumë dimensional, i shumë anshëm. Dhe në kuadrin e kësaj, përsëri them që ndryshe kishte më qenë nëse shkolla ndodhej në një periferi dhe nëse dikush ka një qëllim, ai kishte më shkuar ekstra te shkolla. Ndërsa në shkollën ekonomike frekuentimi bëhet aty për aty ose ad hoc. Njerëz dalin shëtisin dhe pastaj nalen, afrohen, largohen e kështu me radhë. Ne gjithherë jemi munduar të krijojmë detyrat tona gjithherë të jemi në nivel punës, kemi klasave, kemi kujdestarinë e ditës, të cilët me shumë kujdes kryejnë punët e tyre. Dhe gjendja shpeshherë është jo shpeshherë, po vazhdimisht është nën kontroll, duke mos e përjashtuar mundësinë që mund të eskaloj situata në një moment të caktuar. Shpeshherë neve ballafaqohemi me specifika të cilat nga qyteti na vijnë përballë shkollës dhe kemi acarrime të situatave ose probleme të natyrave të jashtme dhe shpeshherë thirrën në emrin e shkollës ekonomike ose në shkollën ekonomike ose para shkollës ekonomike. Nuk janë këto raste që i referohen shkollës ose që janë të brendshme të shkollës, por problemet të që ndodhin përballë shkollës, gjatë që nuk kanë kompetencë dhe përgjegjësi e shkollës, ajo, por kompetencë dhe përgjegjësi niveli tjetër të shtetit. Prandaj shpeshherë kemi një ngatrim të situatave kur thuhet në afërsi të shkollës, para shkollës etj. Sepse brenda shkollës unë konsideroj se me shumë sukses po menaxhohet çdo situatë dhe rrallëherë kanë ndodhur kemi probleme të natyrave të caktuara. Atëherë ato hera të cilat kanë ndodhur këtë kësi probleme, edhe detektimi i këtyre nxënësve janë marrë më sa ndaj tyre apo ata vetë se kanë vazhduar ta bëjnë njëjtën gjë. Jo, gjithherë drejtoria shkollës në bazë të udhëzimeve, në bazë të rekomandimeve dhe udhëzimeve administrative merr masa në proporcion me specifikat e tyre. Sa herë që kemi pasur çfarëdo situatë qoftë ajo, qoftë nga numri i mungesave, qoftë nga veprimet të cilat janë të dhonshme ose të natyrave të tjera, drejtoria shkollës në bashkëpunim me kujdestarët e klasave merr masa dhe ato masa janë publike, i kemi të evidentuara, i kemi të në protokolle kështu me radhë. Drejtoria gjithherë ka parasysh masat, të pas parasysh që këto masa pasaj kanë ndikim indirekt në mos përsëritjen e këtyre situatave. Atëherë zotëri Zyqiri, nëse keni edhe diçka për fund? Unë vetëm duke pas parasysh punën e juaj që po e bëni, unë ju përgëzoj dhe ju uroj për punën që jeni duke e bërë. Është e vërtetë se Pudujeva ose Llapi në përgjithësi ka nevojë për një medium të tillë, sepse nevojat e qytetarëve, kërkesat e tyre janë të nevojshme. Zëri kisha pasur dëshirë që kjo të jetë një dritare përmes së cilës zëri i qytetarëve do të shihet, do të ngrihet, do të avancohet e kështu me radhë. Prandaj unë mendoj që punën me të cilën ju keni vendosur të mirën, realisht Pudujeva ka pasur shumë nevojë. Vetëm se më mbetet ju uroj sukses, ju përgëzoj për punën që e bëni dhe të keni suksese sa më shumë. Faleminderit shumë se keni gjetur kohën. Urojmë që sukseset i kuajmë. Mftoni në emision dhe kisha dashur që edhe temat që ndërlidhen me arsimin të jenë më të shpeshta në televizionin tuaj. Sigurisht, edhe për juve dera është e hapur gjithmonë në televizionin ton. Faleminderit edhe një herë që gjatë këtë kohë jeni pjesë e programit. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, tani më do të vazhdojmë me një pikë muzikore për të kthyer sërish në studio me rrjedhën e programit mëngjesit.